Përshëndetje, zotri Gani, faleminderit shumë që je këtu. Faleminderit që më ftut. Kënaqësi shumë e madhe të kemi një artist si ty në studion tonë për me fol rreth artit. Sot po e prezantojmë edicionin më të ri të festivalit ndërkombëtar Grand Fest. Sparit ja u bojmë një rikujtim ose ta kthejmë në tek shumë persona që edhe kanë pa edhe viteve të kaluara, se ke qenë edhe këtu, kemi diskutuar edhe herave të tjera. Grand Fest, çfarë festivali është? Çka synon ky festival? Është festivali i romanit grafik, festivali ndërkombëtar i romanit grafik. Synimi i parë, disa synime i parë është me ja prezentu publikut kosovar dhe artistave veçanisht krijimtarinë botnore, me pas se çfarë diapazoni ka, se nuk është veç ato që i shohin në internet, po ka është një lami që është në lëvizje konstante, në rinovim konstant. Kështu që po mundohemi me i sjell artista që kanë në pikun e krijimtarisë në përbot. Në edicionin e parë kemi pas musafer për Japoni, Shtetet e Bashkuara, Brazilit, po tash haku i pandemisë kemi veç për Francë, Belgjike, Zvicre edhe Italie. Po në motë kanë mu zgjanu shumë atë për kjo. A po mbahet fizikisht diku festivali? Po patjetër, nuk është online, jo, se online nuk kom refuzu, se është diçka që njerëzit me pa me sytë vetë, me mujt me, se thashë është qëllimi parë është që kjo, po qëllimi dytë është që këta autorët në potencë ose artistat kosovar të mujnë me bisedue me ta, me ju drejtu, edhe mos ngurrojnë se unë i përgjedh artistat jo veç për ka kualiteti artistik, por edhe për ka kualiteti njerëzor. Gjithë që vinë janë persona që janë gatshëm me bisedu, me transmitue ndjenin e tyne, eksperiencen e tyne, që me dhonë veç një shembull që është kogja eloquent. Njona prej mysafireve ka lindë në gusht, ja kalon bebe një muaj gjys burrit bashkë me biberon, për me orë këtu të na. Ajo është zemërgjansi. Po është shumë me luan... Natyrisht për një festival që asaj si bjen kur farë përfitimi se këtu as ka publik, as ka interes mediatik, po ka donë me orë në një vend t'il bashkë me shkëmbyu eksperiencën vetë. Ka refuzu ftesën për Costa Rica, e ka pranu për Kosovë. Kush janë këta artistë? Kush është kjo artiste ka që zemërgjë? Kjo quhet Lilizon. Një nënon e kemi përkthy librin e saj, kështu që i mujnë me lexu në Shqip, Anmi Kongji për kancerin e gjinit, e përshkruan në eksperiencën e vetë, e ka nisi blog online, ama në real time, në momentin kur ka ndodhë, nuk e ka marrë distancën që me batu, por në moment që ka ndodhë, edhe është fascinante, se është dramatike, natyrisht për jetën në mënyrë dramatike, por ajo e përshkruan me humor. E me pas humor në një moment tillë, ajo është forcë e madhe njerëzore. Libri 2 që e përkthejmë është për Od Mermiljo, që përshkruan për jetimin e saj të abortit. Është një temë që në shumë vende, në shumë mjedis është ende tabu. Libri 3 nga Judith Van Stendel është që është shkrimtar, është bija një shkrimtarit më të famshëm në gjuhën holandeze, ajo është belge, po flamane, që po gëtë është i përkthyme edhe në Shqip. Ajo edhe po vrehet se ajo është në skenar, është jezja është zakonshme, është ndër më të mirat momentalisht si skenariste për qefin tam, për shijet tam, në tregun franco-belg, edhe është vizatu se jashtë zakonshme, ka një farë ekspresionizmi, është ma te për piktural si sa vizatume. Kemi edhe musafir tjerë për Italie, për Zvicre dhe tjera për France, le të vinë sot në hapjet festivalit e i njohin gjitha. Qa e kuptova me ato që po e tregove deri tash, femra është kryefjali e këtij edicioni. Absolutisht, ky edicion i dedikohet femnës, për shkak se femnat janë gjysa njerëzimit, e s'mujna na gjysa njerëzimit me kanë mirë nëse ato nuk janë mirë, nëse jo me i ofru kushtet, natyrisht ato janë që jo me i ofrue, ato do të me i pas kushtet e veta. E në tjetër në shembull i mirë në romanin grafik se aty s'ka kuota, aty nuk hynë për shkak se vendose që du të me pa që ka femnë, jo, hynë për shkak se e zonë vendin e vetë, se propozojnë tema të reja, propozojnë qasje
bile dikon edhe revolucionare, kështu që e kanë shëndrue lamin e romanit grafik në të vjetë në dekadat e fundit, vërtet e kanë shëndrue dhe kanë bërë revolucion në vërtet në romanin grafik. Kështu që e vlen, jo veç pse janë femna, po për shkak se kanë kriju diçka të re. E kjo është shembull mirë për tjerët. Mos me prit që t'i ofrohen kushtet, po le të luftojnë me i marrë ato kushte. E drejta nuk falet. Zotëri Gani, më boni përshtypje shumë edhe pjesa e parë që e diskutove, se po flet me aq entuziazm sa që po na jep edhe shumë vullnet e po na i përcjell një farë dashnie të jashtëzakonshme edhe neve dhe krejt publikun kur po flet sidomos për gruan në këtë rast. Du të pyes tek pjesa që tha, unë edhe nëse ftoj artista nga vendet e ndryshme të botës, gjithsesi që e shikoni se çfarë artisti është me patjetër, por e shikoni edhe anën humane të tyre, e tregove rastin e artistës se cila po e len të posalindërin një muaj e gjysmë dhe po vjen këtu vetëm tjetë pjesë e festivali për me rëfy eksperiencë. Ajo drejtë me thonë edhe mu ka impresionu se kur e mora vesh, tash në mos nuk po vjen. Tha jo të ti po vi. Po është puna që kanë djenjat fort edhe ajo më rrini dje, ish e knaqën që është këtu. Në tjetër në nënë, diçka konfidenciale, s'muj me thonë kush e qyshve që një ambasadë më ka propozu me sjell një artiste që është në këtë moment është star, është yll, është të pash sukses tjash, dhe akon shumë kom refuzue. Po njën se ju doni me ftue, unë i kam kontakte në për Shqipëria botu, se sa ta së nërëshin kontakt me ta. Se kom zërë me gjithë. Ama unë nuk e ftoj. Për shkak se unë nuk e një personalisht, po është që bota e romanit grafik është jashtëzakonisht e madhe, po në maje është një closed society e njihmi. Kështu në përmjet shokëve të mia ku marrë vesh që është një diva, unë s'po du diva këtu, po du persona që kanë karakter shumë njerëzor, se tu kur s'ka kur far interesi mediatik me ardhë, as ka interes komercial se s'ka treg, unë s'kam interes këtu, se jo ma ata, se unë tregun e kam në Fransë, Belgjikë, Zvicër, në Spanjë, edhe në Shtetet Bashkuara inshallah nëse hapet që tash, se në qatë drejtim të shku, po ata vinë për shkak se kanë këtë ndjenjë se është një vend që nuk po ekziston, që i është, se unë po jo këtë tregoj, mas pari kur po i ftoj, po i tregoj që 70% popullatës kosovare i kanë në 30 vjetë. Që është popullat të re, dhe më është krimtari potenciale. Se kemi mujtë me dhënë dikon si Rita Ora, Dua Lipa, regjisoret si Luana Bajrami, si Blerta Bashol dhe tjera, pse nuk mujna nesër me dhënë diçka në romanin grafik. Për shkak se, po ka dhe tjera, më falim se edhe Antonella, që pashë si verës një film këtu shumë më pëlqej, harrash të shem, le të më falin ajo, me Matoshin, me aktoren. Adriana Matoshin? Me Adriana Matoshin, po. Ne, na kemi artista, kemi potencial. Jemi një vend shumë dinamik, shumë kreativ. Antonita Krasniqe. Absolutisht, qaj është. Edhe, tash, po duhet aty në me të rrugu, mas pari, qka ka mundësi më bëmë të. Nëse kontakte me të hujtë. Po. Një festival i tillë, si që është Grand Fest, është festival ndërkombëtar, që ka për syne me sjell artistat mirëfillt, në anën tjetër artista shumë human, me u kriju, me u bo një festival, me u mbajt në Kosovë. A është sfiduse për ty, zotëri Gani, që të vish nga jashtë në Kosovë, edhe pse ti vendin e lindjes e ke Kosovën, patjetër që kontributi i jashtëzakonshëm shkon për vendin e lindjes. A është sfiduse me sjell krejt këta artista, me bo diçka, me qitë më pa? Mirë. Drejtë më thëmë për mu kjo nuk është sfiduse, se një krejta persona mirë në vesh me ta drejtë për drejtë, s'kam nevoj me kalu në për agent ose në për bodusit tjera. Ajo që është sfiduse në të vërtet është që krejt kjo pun që e bojna, s'kam më vlejtë kur gjë, nëse nuk në gjallim interes, nëse nuk në gjallim dëshirë të tritë Kosovar për me ju qasë kësaj lamije. Vesh të kemi parasysh që për me njës një film, sa do që tjetë modest, duhen qash shumë investime, sa më rana vitë më ishme i botu 10 libra, edhe me shqit në shta me një shumë modest, kështu që është një potencial jashtëzakonisht i madh, veçanisht për venet të pazhvilluar ose në zhvillim e sipër. Kjo e vlen. është mirë që po i përcjell këto mesazhe. Si je me punën, me veprat artistike, me gjithçka tjetër?
Po si gjithëve dhe mund ka bloku pak pandemia, jo në punë, se unë kom punue, po e kemi anulluar, se botimu është dashtë mu ba si vjetë, e kemi anulluar, kemi janë për në matë, nëse shkon krejt mirë, se viti i arshëm është ma i marë. Në mars, së tash kam shkon javën e arshme në Paris dhe vendosëm, në mars, april kam u botu libriri, do më në atë moment kanë munise promocionet në për Evropë. Masanej pënisi prapë aktivitetin e koncerteve, vese i kam datat e rezervume, edhe aty po më pëlqenë se më kanë rezervu për Shqipërije, po më shkak të si shala më rezervon dikush në Kosovë, e masanej kemi vistu për Bruxelles, Paris edhe ndoshta në Barcelona në majna në koncert se janë kushtet e mira. Shtu që pe i vitit tashëm po menoj mu këthyje jetës artistike të Mirfield. Jetës tane, ta më botës tane. Absolutisht. Zotri Gani, kur njës festivali? Festivali janë njësante në ora 19, hapi është në Bibliotekën Kombëtare. Filpi aty të shkojmë në galerinë e arteve të fakultetit të arteve, jo në galerinë kombëtare, mos të gabon në kush, por nëse vinë në hapje shkojnë akom, aty s'është largë. E aty është ekspozita, aty mujnë me u qasë artista me ka dojnë me bisedue, edhe mas asaj, nesër në ora 12, në foajen e Bibliotekës Kombëtare, e majmë një farloj tryeze, konferense, bised me artistat. Aty është hymja hapun, mundet marrë kush dojnë, mundet me ba pyte që dojnë, mundet edhe prapë me ju drejtue artistëve. Drejt për drejti. Nesër në ora 5 është një film i kësaj Lilizon, bashkë kësaj autorës të Anmikut Ngji, në Kino Armat. Veç do të mjë paralajmëru që është në frengjesht, për shkak se është produksion që nuk është ende si ka titujt, për shkak se është premier botnore, ende nuk është faqë në Francë, e kemi u dashtë me marë leje speciale që me mujtë me projektu këtu prej France Televizion. Edhe ma mira, dilën ora 11 në librarin Dukagjini, i prezentojmë 3 librat e botume, mujnë me marë në shkrime edhe që ka është specifike për romanin grafik, mujnë me abot se të nga një vizatime autoret. Kështu që jeni ministarë, që ka përdoni ma tepër? Faleminderit shumë, Zotri Gani, që ishe këto ndave, këto informata me ne, edhe urojmë që të shkoj kështu si pas planit, planifikimeve që i kemi po dhe jo, edhe me ju shkumbar, sigurisht. Na nevojitet, na nevojitet. Faleminderit shumë, knatësi. Faleminderit për energjin është njëshën asole. Mund të kaloni edhe në pjesën tjetër, sigurisht është koha për Nitën, tash e kemi në studje për të na sjellë edicionin tjetër të motit.